Pula e vogël e kuqe. Një ditë, pula e vogël e kuqe gjeti 3 fara të vogla gruri. Kush do të më ndihmojë ti mbjell? Pyeti ajo. Unë jo, tha qeni. Unë jo, tha macja. Unë jo, tha rosa. Kështu, pula e vogël e kuqe I mbolli vetë farat. Pas pak kohe, farat u rritën dhe u bën grur I artë. Kush do të më ndihmojë të pres grurin? Pyeti ajo. Askush nuk pranoi të ndihmonte. Ajo e preu vetë grurin, e bluajti në miell dhe pastaj bëri bukë të ngrohtë e të shijshme. Kur buka u poq, të gjithë kafshët erdhën me vrap. A mund të ham edhe ne bukë? Pyetën ata. Pula e vogël e kuqe buzi qeshi. Ju nuk më ndihmuat kur unë ju kërkova ndihmë, por shpresoj të më ndihmoni herën tjetër. Kafshët u ndjen keq dhe I premtuan se do të ndihmonin patjetër. Ajo e ndau bukën me ta dhe që nga ajo ditë ata punonin gjithmonë së bashku. Pralla mbaroi.